Në muajin sensibilizues të luftës kundër kancerit të gjirit, delegacioni grave demokratike të Kosovës, së bashku me ato të degës së Prizrenit, i bën një vizitë qendrës kryesore të mjekësisë familjare, për të njohur me laboratorin e mamografisë. Drejtori i qendrës kryesore të mjekësisë familjare, Muhammed Ali Gashi, vlerësoi këtë iniciativë, duke theksuar se vetëm duke u vedisuar në këtë lëmi, mund të ulim shifrat e kësaj sëmundje globale. Dëshirojmë që t'i ftojmë një herë, t'i ftojmë gjithë gratë e komunës së Prizrenit që gjatë këtyre muajve do të vinë dhe t'i bëjnë ekzaminimet faljas në qendrën tonë, ekzaminimin e gjirit me aparatin ultrasonografisë dhe me aparatin e mamografisë, në mënyrë sepse zbulimi i hershëm i kësaj sëmundje ka rëndësi shumë të madhe për shëndetin e tyre dhe për një prognozë më të mirë të kësaj sëmundje. Ne si kujdes primar shëndetësor kemi kapacitet, kemi staf, kemi aparatura për të organizuar këtë program të skrinimit apo zbulimit të hershëm të kancerit të gjirit, jo vetëm këtë aktivitet, kuadër të punëve të përditshme që i bëjmë në qendrën kryesore të mjekësisë familjare. Ky është viti 5 që organizojmë na domethënë ekzaminimet faljas të grave cilët janë të interesuar, pasi që vitin e kaluar interesimi ka qenë shumë i madh, numri i grave që janë vizituar ka qenë shumë i madh, ne kemi vazhdu këtë aktivitet, apo këtë vizite kemi vazhduar për 3 muaj radhazi, më thënë gjatë muajit 8-or, 9-or dhe 10-or, përndaj edhe si vjet nëse shojmë që ka të interesuar, atëherë ne do të vazhdojmë këtë aktivitet deri sa të përfundojmë, deri sa të bëhet vizita të gjitha grave të interesuara për zbulimin eventual të kancerit të gjirit. Grupi i grave u njeh nga afër me procedurat e mamografisë. Në këtë qendër mjekësore, ku kjo vizitë ofrohet falas, jo vetëm për gratë nga Prizreni dhe komunat të tjera, por edhe nga veriu i Shqipërisë.